Por shëndetit Duar Arta, jam të video tjetër. Tani do t'ju t'i rregoj pak kutin time të robaqepsisë, se çfarë kam unë këtu. Në rregull, kam bler disa gjëra, të kohët e fundit, dhe po pres akoma disa të tjera, në qoftë se interesoni, mund të më thoni ti ta rregoj kur të vinë. Në rregull? Atëherë, këtu do të rregoj që mbaj gjëra, në fakt e bëj këtë video për të treguar këmbëzat më të rëndësishme që duhet të kesh në makinën qepse, pa që të përdorësh. Atëherë, fillojmë me të parën. Duhet të kesh këtë këmbëzën që është për zinxhir. Dhe kudo qepët, ta ndryshon një herë gjilpër, një nga ana malë, një nga ana djathtë. Rregull, ose mos është e kundërta, sepse duket ndryshe këtu. Këmba, pra, këmbëza e zinxhit është shumë e rëndësishme që ta kemi. Tjetër, një këmbëz tjetër që po, edhe këtë tjetrën, edhe kjo për zinxhir, po është për zinxhirin e fshehtë. Ajo që nuk duket, është kjo këmbëza që përdorim. Ka zinxhiri normal, zinxhiri për vaj fshehtë. Në qoftë se shikoni, ju sugjeroj ta mbani edhe ju kështu sepse do t'i keni shumë të organizuar, sepse un kam pas shumë modele, por më në fund mora këtë. Edhe mund t'i shikoj dhe nuk më humb asnjë gjë. Tjetër, është e rëndësishme të keni këtë këmbëzën, kjo bën palën, e fut këtu copën në fillim edhe bën palën vet pa e munduar ti. Kjo është e fundit që mora, një këmbëza e fundit. Kjo këmbëza është, ej, biski. Është macja ime, më shu si të thoni. Është këmbëza, kjo është këmbëza për të qepur gjërat plastika ose lëkurë. Sepse lëviz kjo ruloni, edhe në ndimon në hecje në copave. Tjetër që do të sugjeroja, kjo është për kopsat, po nëjse, është rëndësishme dhe kjo e kopsave, nuk do më thënë që jo. Po nuk e kam përdoru shumë. Tjetër, kjo është e qëndismes, me që i kam të po ju të rëgoj disa, është e për të bërë qëndisme në vënd të brallëri. Në qofë se doni se si i bëhet një qëndisme makinën brallër, dhe se si e vendosim të këmbëzën, më lini të komente që tua të rëgoj. Tjetër, qërë kam tjetër? A, nuk e dini në qofë se e dini këtë se që është kjo përdorimi i kësaj. Kjo është për të bërë garniturat. Edhe këtë, në qofë se doni një tutorial me këtë, më thoni. Pasa këtë, kjo është për hapsirën. Se sa të hapur e doni, kur të qepë një ditë shka, për palën është kjo. Për palën, edhe që t'ju mbajnë drejtimin e palës. Për të këthyrë palën. Në fakt, këto du t'i le pa këtu, sepse nga t'i kam të dy makinave dhe mos më nga kronën, do t'i le pa këtu të e kisha, se kam të brotherit. Kam edhe tjetërën. A, këtë të këmë dajtu. Në redu, pra janë të dyja të ndryshme. Kjo është për kopsat. Pra, kjo është për kopsat. E tje, kjo është ma mime. Në redu, këtë kjo është për Qep shumë patchwork. mirë, është me mire. Është për patchwork. Qep shumë mirë mamaja ime. Da shikoj është të një video. katë Ciao! patchwork. Prandaj nuk është më përdos më roba qepësi. Këtë kjo është për top stitch. Top stitch është ku ke qepur një qepje dhe i bin nga sipër për ta sheshuar, ku ka këtë në këtë nga poshtë këtu. Ku ka këtë llamarinë këtu nga poshtë. Ne, këto ishin përgjithsisht këto që kam unë këtu. E jam duke pritur atë që bën rrullat, gati që kthejmë copat brenda. Në rregull, pastaj janë gjëra të tjera të paqepsisë, gishtëza që duhet ta përdorim gjithmonë. Shkumësin, se më kështë thonë dikur shak e shkumës, ja ku e kam, po e arroj të nëzirë. Kopsat, këtë gjë, edhe këto e bleva tani për pricinat, në qoftë do në dini si bëjmë pricinat, mund të shikoni video në që keni aty. Në regu? Falim deri për vëmëndje, me ndoj si vë dhatë një detër mirë, shpresoj të kemë dhe një detër mirë, se si ti mbani dhe ju gjërat e robaqepsisë, mjetet, sepse ndryshe është robaqepsia dhe ndryshe janë të blesh mjetet për robaqepsi, pra janë dy hobe të ndryshme. Këtë e kam thënë shpesh. Okej? Okay? Atëherë, në qoftë se do një të dini në një përdorim, ose në një tjetër, në një gjë, në një tutorial, më leni të komente dhe ta zhvillim së bashku. Faleminderit.